Sezoni veror ka startuar edhe në Durrës, ndonëse jo zyrtarisht. Fundjava e parë e korrikut i ka gjetur operator turistik në pritje të miratimit të aplikimeve të kryera në portalin e-Albania pi stacionet e plazhit. Edhe në Durrës, këto subjekte tregtare ndajnë të njëjtin shqetësim mbi këtë vonesë, si për ta është e pajustifikueshme, por që i ka penalizuar jo pak. Operatorët turistik nuk preferojnë ta shprehin këtë shqetësim përpara kameras, por duke sjellë në vëmendje ngjarjen e rënë të ndodhur në Velipoj, ku mbetën të vrarë 4 persona, pohojnë se po punojnë nën trysni. Një sezon turistik që nuk po jep mundësinë e rimëkëmbjes sektorit të turizmit, i cili në qytetin bregdetar vjen pas 2 goditjeve të një pasnjëshme. Ndërkohë që ministri i turizmit dhe mjedisit Blendi Klosi premton se brenda 3-4 ditëve të ardhshme do të mbyllet kjo fazë dhe do të ketë edhe një rihapje të aplikimeve për të interesuarit. Kemi një situatë qetë në ardhmen kohor të 3-4 ditëve. Besoj ditën e hënë asiku do ta rihapë aplikimin për periudhë 5 ditore për të nxitur aplikimet.